punem șate. Dalim bujë si punoj. Rishpi. Më thanë që është fshat shumë i varfër. I varfër është ja qara me lekëndorë. Se ndavi tokën a i a i së manë përgjithë si fare. Po se ndezi traktori fshatari a i së qatë fusha. A i se ndimon fare fshatarin asë për një. Vetëm qytetarin ndimon a i? Ja qytetarin, qytetarin që veç që shumë fshatarin në pazar të hanë qytetarin. Qa ku s'me ndimon, qytetës se ndimon e. Kësë vetë emigracion do marrë lekë, zveta do vdes për bukë. Ska se ku vete. Po këta se din, nga shajnë të fshatit këta qytetarët, se din që hanë nga ne. E shtu shajnë ata se duhet palek, duhet palek, se qytetari punon ma në plem, me kafshë, me mëzatora, me tëra, pa të hajbuk. Po mi ma, kjo qeveri ka që pa më shirëshme për fshatin? Po, për fshatin i qeveri s'ka bërë në gjë, a i të fali naftën fshatari, se fshatari me zator vetë, me goma vetë, me defekte vetë, me tëra vetë. Që do të bëjë fshatarin parë? A i për e blenë ata dhe sa po fiton se tani? Ta e që do t'ja falta, naftën do t'ja ulta, shumë gjera ta. Po, se ka vepruar, e ka thanë për se ka vepruar. Po pse gjinjen ka i shumë ku? Po me, mund baja i manë me garjet politikane. E do Ramën? Rama është i mirë, Ramën mani. Mos e ndryshoni Ramën. Po Rama për nga gjinje ose Rama ka të gjinje vreshata? Po gjinje Rama, po s'ka gjbon, po vajti ekonomia në fund, s'ka gjbon dhe e di Rama. Po pse në adres ma? Po të adres, po e këshu është kje pun. Kus do të marrë për Sipra, s'ka gjbon. A i s'pe, e se sa e morën për Sipra këta, a i se ndryshoj fshati, a s'pringja. Po e shiko tani, Berisha e mori për Sipra, nuk e uli fara? Po se uli, që bërë Berisha, as tjajt. Rojti me jamin e Emerotis. Hangër depot e vëllë në bënë si mosë dhe me lanë shqipërinë takot. Që hanë bërë? Po Rama, e mbajti fjallën? Po kjo e ka mbajti... Se ka pak vite dhe kjo? Po kjo e ka pak vite, po e ka mbajti të mjadër e diku për të vejmë keq farë. A i s'pëndi mosë atari. Leon me lekë, Elmet me lekë, tëra me lekë ndorë, me farë me tëra. Ajo është ekonomia që është katruar për krejtë. Ku do shkoj kjo botë, Mozazan? Po ku të veti, a që këto qëpate e ndavi. Një me një punon, një se punon, një ikë në një këte, kjo bo si sanë paport, Shqipëria. Edhe së po dim ku po shkojnë? Po du sup. Qëfar mbindin kryesisht ju në këtë zonë? Ja, këtë në jonë që në emisë. Me këto jetani? Me këto jetani. Ka shumë që ka një ku në emigrim? Ka një ku, po. Ka njërë të duas ku. Se ka një ku njërë të vendi me njërë të. Po, pa që kishte shumë rini këtu. Po ka një ngrë më vojnë që si që në shati komunë të e di, po them nuk janë larguar, punojnë të të rinjë të Po, po, to ka shëndar, a i që punon dhe, a i që punon. Ska organizim, që ishtë përpara, dhe të ardhisa brigadierit dhe i në punë këtarë. Dhe ere më përpara, ishte shani në nërverin, po ha. Por e pak të nga i e pika fit bukë për i me dajtë, dhe i fare a buka sa bukë. Se po s'pa të lege, s'ta e për të qapo. Dhe tani ka patrën që i bukën të qanë, pa do vijas, do vijin lesë, nuk është garantuar. Do shkojnë kjo bot dhe drejt fundit, thënë? Po drejt fundit, shkoj, po pre buka. E dhe arritu shumë qmimet? Ja, arritu qmimet, po pre buka, do e më të keqë. Shtojnë populli. Po të shtohet, të shtohet, të shtohet. Të shtohet edhe ta shuha majse për të ngrënë rama ta shqiptari nuk vdes për bukë. Pa të gjoti, a i më fitoj një lek në emigracioni, pa këtu s'ka të ardhë ekonomike. Po të mbile në toka të ha. Po të mbile po zvati emigracioni, po si të ndezatorin e, më të ndezatorin e. A i s'ka lek, taj bukë ndezatorin, nafta tëra me lek ndorë, a i për një sape të jure. Unë i bej e sape të gjagja, po shiko, jemi dhe popull që gjinjemi, nëse kur vinë ato për fusha, do t'i uli, do t'i bejmë shumë, do t'a ndimoj fermetën, ua, bravo. Po a i mundot me shpresa, po. Po shpresa, po shpresa, po me shpresa, po në mbajnë e nga vdicin nga shpresat. Po nga vdicin nga shpresat, po s'ka asa, o s'ka trua
vin pleu nga jashtë, vin dhe nga jashtë. Vin nga jashtë, ai se ka uzinën se që kështë e nverin në latë dhe në luqe. Pra, sa e i gjanë e ka nverin, pëse se ban? Po, pëse se ban, po, ai komandojnë në Evropa tani. Ai me... Nuk e do Evropën, Amerikën po. Po jo, janë vetë të tjera. Po jo, jo. Si fshat i parë, përshama si... Si komun jemi neve. Sa banor ka këtu afërsisht? Po këtu afërsisht të në 100 shtëpi mund tjetë. Po në përgjithsi i banorët, me qëfar jetoj? Me që shumë... Me bujqësi? Me bujqësi të domë, s'ka fare fare. E zone vartë? Zone vartë, që do prodohet? Vetëm banë një lopë, kaj. Mena dy dylim tokë, mes atë arishë shankë. Ka fshatra që janë të varfër sepse i penalizon ujë, përvaditje, apo tokat jo pjellore? Ujë, përvaditje, ka këtu pa trek nuk ka, edhe në kjo se do përdoqin djesë, kese ku e qonë, kese ku e bendë. Mos janë dhe në qikë shumë dhe mbela, no? Jo, po nojnë të njësë, që ujë shumë. Ja, tokat, se se i pa shumë të pjella? Pa kjo mbela në toka, për që të bëja, vetëm për një lopë të të punon, tërë një vitë. Do bëjt 5 milion, grurja ka. Në mos gram që shumë e tokë. Ja, po, përveç sa janë njerës të mirë, jam që? Po, mirë të mirë, unë po bëjë këtë gjinë të tëtë një kamarë. Nuk ju ka ndryshuar, nuk ju ka ndryshuar varfëria? Po jo, nuk ka ndryshuar, po që mesa dhe shumë e tokë dhe kanë. Edhe gronë nga sfraparje ka? Jo, kjo është këtu, për gram që është. Po, qdo ishe këtë mu? Po, qdo ishe, po ja këtu, ti. Hajde, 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 që flisin qik shumë e këmdo. Po falin qik, se ti e një zonë dhe je zonës. E, shna gram që ti. Që të them në zona? Në zona si që është një tërë, shumë ke i zona është. Shumë. Njështë shumë të vallë. Nuk ka, nuk është të qartë është. Një kush është pa shtëpi, kush është pa tapu, pa gjelë. Si janë njështë? Njështë të shumë të mirë janë, po që t'jenë me gjendje ekonomike, me kështu rrethja mund të jetë edhe familje të tjera. Ti je shumë e lumtur se ke burin nga Srapari. Unë ajo jam e lumtur që pranoj që kam në Srapari dhe ajo. Po. Pranoj. Se janë punëtorë dhe janë besnik shumë. Apo i kanë ndryshuar kjo kohë tani? Jo, jo, nuk i kanë ndryshuar, jo. Ne jemi në ata të parë. Nuk... Po jo më të rezin tonë e kemi diku tjetër, po ashe e parë që unë vitë e kështë shati këtu. Po ku shini? Unë janë Legiona, vajzë jam shumë e mirë, e zgjuar e shkatët e gjithat mirat i kam, ata ishë në gjithë në aty mjojnë shumë mirë. Pse, dhe me thënë, her e parë që unë vitë në Kodovjak. Po, Kodovjak. Kodovjak. Me të. Me të. Po. Të bani për një lekju, po se fesat. Po, ti sigurzojët, Flisja. Pra, fol, fol. Më thuaj, që çfarë probleme ka kishat këtu? Ne i kemi gjitha për rrugën e kemi. Jo, dhe se rruga është e mirë. E, pra, e kemi shumë mirë rrugën, kemi shumë e kemi të shtruar. Ujën e kemi 24 orë. Kanalizimet e kemi. Ka dhe me ujtë vaditjes, jo? Edhe? Jo, apo po? Jo. Kanalin e vaditjes të ujtë... E, vetëm kanalin e vaditjes. Me qëfar vaditjes? Me atë pojmë me qurë me gras, ta e bëjmë me beton. E bëjmë shumë me kërë. Hajde, gremshotet janë të sjellshëm. Do jeti ardhur ky. Jo. Kaç. Kaç, do të thotë, un pyeta çfarë probleme keni? Çfarë probleme? Ju tregoni të mira, problemet nuk i tregoni çfarë probleme keni. Problemet janë vetëm për ujin. Vetë jetë këshia do të më shkon mirë. Erdha. Atë pra të video të këshia. Po çfarë vetë vaditjen? Po, me çfarë jetojnë këtu? Me çfarë? Me tokat. Me çfarë jetojnë? Me kë? I keni pjellora. Po çfarë pjellora? Po, ujin. Këtë zotria më fejtë shumë pas kamerës. Unë për ju ka marrë, ju ka marrë për vete, zotri, se unë vaditje dhe që s'kam atje ku jam. Kemi kanar, asa është asë
Një metra linja. Për kaj gja? E, ale se bëjnë, atë bashkijet. Ha, o kemi kërkuar gja? O, a kemi kërkuar. Dhe një demokrat më duke. Deri që... Kur që e komuna këtu, kërtoj e komunës të ne bëri, i ku kërtoj e komunës, atë bashkijet, jo? Po bashkijet s'pun ka që se bëjnë. Po që e bashkijet, në varim, në bashkijet varim. Po jo, pëse se bëjnë, thëmë. A, s'ka nekë. S'ka, e më të zë, ka rënë kriz në fakt, duke kuptosh një që i ka? Ata po, dhe po vjen dhe tha, Afganë t'jande.